Përshëndetjen, zënë së dashur, jam Onjeta Sëpjani, mësimdhënëse biologjisë. Sot nga biologjia klasës së 6, do të mësojmë për ndryshimin e klimës, ngrohjen globale dhe efektin serë, njësi janë ndodhët në librin e biologjisë. Atëherë, qëfar përshuam në këtë foto? Përshuam një ekosistem në të cilin përkryet një proces ciklik si që është fotosinteza. Në ekosisteme, përherë, për qarkullimi materjeve në natyrë, në mes natyrës së gjallë dhe jo të gjallë, gjë që mundëson që jeta të vazhdoj pa ndërprerë dhe të ruhet uniteti natyrës. Kështu, dioksidi i karbonit dhe oksigjeni qarkullojnë vazhdimisht nëpërmjet gjallëzave dhe atmosferës, duke mbajtur nivelet e duhura në ajër, e këtë mundëson procesi fotosintezës. Pra, njerëzit dhe shtazët lirojnë dioksidin e karbonit, bimët e marrin dioksidin e karbonit, bimët e lirojnë oksigjenin, dhe pastaj njerëzit dhe shtazët e thithin oksigjenin. Mirë po sot, nivellet e dioksidit e karbonit janë rritur si rezultat i aktiviteteve të ndryshme njerëzore për çka dhe du të flasim në vazhdem. Në tokë, gjenë rezervat natyrore si nafta, thëngjillit qymyrit të cilat përmbajnë karbon, të cilat shfrytëzohen në masë të madhe për nevojat të ndryshme si për energji, termocentralet, industri, transport. Si rezultat i këti mbi shfrytëzime dhe shkatrimit të pyjeve, ka ardhur deri te rritja e nivelit të dioksidit të karbonit, i cili në të kaluarën ka qenë më e vogël se sa sot. Me prerjen dhe djegjen e pyjeve, përpas që lirohet një numër i madh indotësve në ajër, zvoglohet edhe sipërfaqja e pyllit, i cili absorbon ndotësit që lirohen në atmosferë. Sa ma pak bim që absorbojnë dioksidin e karbonit në procesin e fotosintezës, aq më i papastërt është ajri. E dini çfarë është kjo? Po thuaj se çdo njeri ka rast të shohë serra në kopshte ku kultivohen bim. Pra kjo është një lloj serre e cila nënkupton një hapësirë të mbuluar në të cilën mund të kultivohen bimet në periudhën e vitit kur kushtet e jashtme nuk lejojnë kultivimin e tyre. Në praverën e hershme, temperaturat e ajrit, veçanërisht natën, janë të ulta. Nëse masin temperaturën e ajrit në brendësi të serrës dhe jashtë saj, do të shohim që brenda është më e lartë temperatura. Mbulesa e serrës gjatë ditës lejon dëpërtimin e rrezeve të diellit, mirëpo nxehtësinë e krijuar brenda serrës e ruan dhe kështu nuk e lejon të dalë jashtë. A e dini se një proces i ngjashëm zhvillohet edhe në planetin tonë, në atmosferën e tij? Procesi i ngrohjes së tokës është i njohur si efekti serrë. E dim që toka ngrohet nga dielli, energjia e cilit futet në atmosferën e tokës. Një atmosferë, një sasi e saj reflektohet, një sasi e saj përdoret për kryerjen e fotosintezës, kurse një sasi e saj shndrohet në nxehtësi. Nxehtësia e krijuar tenton të kthehet në atmosferë, mirë po për shkak të pranisë së disa gazrave në atmosferë, si që janë dioksidi i karbonit, avujt e ujit e disa gazrat të tjerë, pengohet shpërndarja e tërësishme nxehtësisë prej tokës në gjithësi. Këto gaze kapen apo pengojnë që një pjesë e kësaj energjie që tenton të kthehet në hapësirë dhe kështu e mbajnë tokën më të ngrohtë se sa që duhet të jetë. Pra ky proces i ngrohjes së atmosferës është i njohur si efekti serrës. Efekti serrë apo efekti qelqor vepron njëjtë si serra, pra duke lënë energjinë e diellit të hyjë brenda, por duke penguar atë që të kthehet jashtë në hapësirë. A e dini se pa efektin serrë toka do të ishte shumë e ftoftë? Do të ishte një top i fortë shkëmbi dhe akulli. Efekti serrë ka ekzistuar gjithmonë ku në kushtet e mbështjelljes në atmosferën e saj toka do të mbahet më ngrohtë sesa të ishte pa të. Efekti serrë natyral është faktor shumë i rëndësishëm pasi që e mban mesatarin 15 gradë Celsius, që është kusht themelor i jetës. Po të mësisht e efekti serë natyror, jeta në tokë nuk do të ishte kjo që është sot, sepse është logaritur se temperatura mesatare e tokës do të sillej rreth minus 18 gradë Celsius. Me gjithat, ky proces sot është rregulluar për shkak të ndotjes, prerjes së pyjeve, por edhe aktivitetet e tjera antropogjene, përdorimi i thëngjillit i derivateve të naftës, po ashtu po ndikojnë që përqendrimi i dioksidit të karbonit dhe gazrave të tjera të rritet vazhdimisht në ajër.
Kujtojnë që sa më shumë gazra të ketë në tokë, aq më shumë rreze të diellit do të mbesi në tokë dhe kështu, edhe temperatori mesatarja e temperaturës së tokës, e cila ishte 15 gradë Celsius, por sot është 16 gradë Celsius për shkak të ndotjes së madhe. Pra, efekti serë shkakton ndryshime graduale në klimën e tokës, duke ndikuar që proceset e ekosistemeve, në proceset e ekosistemeve, shëndetin e njeriut, por edhe në ekonominë globale. Ngroja globale është kryesisht lidhet me balancin energjetik të tokës, dhe me thënë, sasia energjisë që arrin në tokë dhe ajo që kthehet prapa në atmosferë, respektivisht në efekt serë. Pra ngroja globale i referohet të rritjes së temperaturave në planetin tokë, që shkaktohet nga gazrat e dëmshme, siç është dioksidi i karbonit i cili lirohet në sasi të madhe nga makinat dhe fabrikat. Pasojat e ngrojes globale janë të ndryshme, si për shembull shkrirja e kullnajave, rritja e nivelit të ujit, të detit, në disa rajone të globit, kështu që do të paraqiten edhe erëra të forta, stuhi, rritja e sasisë së rreshjeve, vërshime, ndërsa në të tjera rajone do të krijohen shkret të tjera për shkak të thatësisë. Kjo do të shkaktojë përnjerëzimin kriza të mëdha për ujë të peshëm dhe ushqim. Kontribues të konsiderueshëm të ngrojes globale janë edhe erupcionet vulkanike. Nëse përdorim burime të energjisë së ripërtreshme, siç janë dielli, era, uji, në vend të lëndëve djegëse fosile, atëherë do të kemi më pak ndikim në mjedis. Siç edhe shohim në foto, energjia që vjen përmes lëndëve djegëse fosile nuk mund të ripërtrihet dhe ajo humbet në mjedis si ndotja. Kurse nëse shfrytëzojmë burimet e ripërtreshme, shohim se energjia qarkullon brenda një cikli të mbyllur dhe nuk humbet. Gjithashtu, ne duhet të zbatojmë ligjet dhe konventat ndërkombëtare për mbrojtjen e mjedisit jetësor. Në shumë shtete, monta e ligjit është arritur të reduktohet në minimum lirimi këtyre gazrave të dëmshme në atmosferë. Kohë të fundit, që nga futja masave për të kufizuar lëvizjen dhe aktivitete për shkak të virusit të njohur korona, niveli i ndotjes së ajrit është zvogëluar në zonat urbane dhe kjo është vërejtur pra përmes imazheve satelitore. Në vazhdim, keni detyrë shtëpia, pyetjet nga libri biologjisë, faqja 109, si dhe një detyrë me zgjedhja. Pra mund të zgjedhni detyrën e parë ose detyrën e dytë. Nëse parapëlqen artin, shprehe përmes artit figurativ, çfarë mund të bëjmë ne që ta minimizojmë apo zvoglojmë ndikimin tonë në ngrohjen globale, siç është paraqitur edhe në vizatimet këto anash. Ose hulumton në internet dhe gjej disa nga këshillat që rekomandohen për mbrojtjen e mjedisit. Do me thonë, çfarë mund të bëjmë ne që të minimizojmë apo zvoglojmë ndikimin tonë në ngrohjen globale. Shpresoj që keni kuptuar mësimin, shihemi në njësinë e ardhshme.